Teleshikues të nderuar, duhet të njoftojmë se me 25 maj të vitit 2014 në Jacksonville vjen për herë të parë këngëtarja e mirënjohur Gjyste Vulaj. Ajo vjen me një repertoar shumë të kompletuar. Këtë koncert të madh organizon pronari lokal i Toscana Little Italy, zoti Gjovalin Xhirxhi. Më sinonuar mundësia me dy këngëtar të famshëm prej Shqipërisë, Gjyste Vulaj dhe Sinan Hoxha. Nuk ka kënë herë të në Jacksonville, Gjyste Vulaj dhe Sinani ka qenë para 7 vitesh këtu dhe ka pas sukses. Sinan Hoxha me talentin e tij së bashku me Gjyste Vulaj do të na argëtojë në një ditë feste amerikane, të cilën e festojmë edhe ne si shqiptarë amerikanë. Shkollat janë të mbyllura, bankat janë të mbyllura dhe i nep kohë shqiptarëve për me ardhën e dile. Zoti Xhirxhi na njoftën pjesërisht me menyn e inkluduar në biletën tuaj. Për çdo tavolinë ka më pas pjatë malle me meze shqiptare, përveç asaj do të ketë për çdo person në tavolinë, tavolinat kanë më kanë lleçe, kanë më pas për çdo person kanë më pas pjatën e vet përpara, pastaj do të ketë sallatat, pastaj do të vinë do bëjmë një shenk ose buka, është një përgatitje që do bëj Hoxha, është shumë e famshme këtu, e përdorin gjithë shqiptarët. Zoti Xhirxhin a njofton se në sallën ku do bëhet koncerti ka vetëm 600 vende, një pjesë të cilave janë prenotuar. Kështu që për të siguruar vendet tuaja, ju lutem telefononi 904-235-8636. Bileta do të jetë $80 për person, për fëmijë do të jetë $40. Gjyste Vulaj shpreh besimin se koncerti do të ketë një rezultat të madh në pjesëmarrje, kur ajo kjo që ai e merr nga kërkesat e shumta deri tani. Në fakt telefoni ka vazhduar më radhë tash në 2 muaj, po i kena marrë masat. Pra, mos ngurunit të prenotoni biletat tuaja sa më parë. Telefononi në numrin e telefonit që po shikoni në fund të ekranit. Adresa ku zhvillohet koncerti është 4650 Kernan Boulevard South, Jacksonville, Florida, 32224. Ka me qenë koncerti më i madh që ja bën Jacksonville. Jo se jam të ja bën unë, po janë këngëtarët më të mirë sot për sot.